Një aktore spontane që ka instinkt të jashtëzakonshëm, prirje dhe personalitet të vetin, e cila për më shumë se 5 dekada interpretoi më shumë se 100 role. Se ke punën me Lemzën? Disa ndodhë me mgutës her pas here. Kujton diçka nga fëmiria. Si e bënit punën e dimijave të nanës për t'i bo fustanë? E shkreta i prishte dimijat e vetë, ato dimijat ishin, do më thonë, 12 metra. Ne shpjego pak atë knatësin të ullur gjithë rreth sofrës. Një jetë e tërë me ardhë. Edhe tha, po hapët shkolla lartë e dramës edhe ke marrë me konkuru. Ta thëmë drejten, prindë kishin dëshirë të bëm mjeka, po inxinjere. Rëfen mes emocionesh. Në dy gra që ju hinë paramilitartë, ato e majnë fëmine, majnë djepin. Gjenerata im me gjithë kemi kontribu, diçka kemi e dhonë, diçka një pjesë tonën për këtë Kosovë që është sot. Kush të ka bërë thellë të dashurohesh në aktrimin? Me gjithë këtë punë që e kam bërë, 50 vite në teatër, unë si kur të kisha jetu veç me pensionin, ma të kisha vdekë. Si ndodhi që publiku në futët në atë atmosferën që pastaj të besojnë që ti me të vërtet je në materiz dhe motrat aty të vinë dhe të apusin duart? Qitha duhet diçka me pas të saj, një damar të saj, një del të saj të humanitetit. Safete Rugova rrëfen historinë e jetës së saj këtë të premtë në emisionin Lemza.